Ka mundësi minute? E kisha një orë punë. Më fal, kush jeni juve? O, s'po më njeh ti mu? Jo. Mu më njeh gjithë Tirana, s'më njeh ti. Kush je atëherë? Jam Boli, Boli, Garipi i Tiranës. Mhm. Fillimisht e kam pas shpinë në Qafë të Thanës. Po, po. Ikëm prej atje, punë hasmënie, edhe kina zonë mu ke Ura e Danës. Aty patëm ca probleme me fisin e Tarallakëve. E sot jetojmë me shpi ke Ura Tabakëve. M'bet qejfi, po çfarë doni nga mua? Unë? Çfarë doni nga mua? Unë në fakt ty desha për gru. Ha, vërtet? Të betohem. Po edhe në rast se nuk don ti, unë të shem në hu. Vërtet? Më pëlqen, më pëlqeka kjo. Po kështu me çfarë merreni, çfarë profesioni keni? A po, në përgjithësi na jena fis tregtari. Shesim koqe kanari. Me shumicë, me pakicë, e pazari. Pa, pa, i kina mirë punët, në rregull. Për profesion?